Sot në orën 10 Kuvendi nisi seancën plenare ku në fokus janë akti normativ për buxhetin e vitit 2025 dhe ndryshimet në kodin penal. Rishikimi i kodit penal dekriminalizon shpifjen dhe parashikon mbrojtje për gazetarët, duke dënuar ata që i kërcënojnë ose dhunojnë. Në ndryshime përfshihet edhe shpërsimi i dënimeve për ndërtimet e palishme, zjarrvënie dhe parkimin dysh, ku për këtë të fundit parashikohet dënim me 1 vit burg në rast se bllokohen korsitë e emergjencës. Po ashtu, Kuvendi merr në shqyrtim ndryshimet në statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Nis me deputetit socialist Olsi Komici. Kuvendi ka parashikuar në rendin e ditës edhe disa marrëveshje me Italinë për kujdesin shëndetësor, energjinë dhe mjedisin. Dekriminalizim të plotë të shpifjes dhe fyerjes në kodin e ri penal të Republikës së Shqipërisë. Është kjo kërkesa që organizatat e mediave paraqitën para nisjes së seancës plenare në Kuvendin e Shqipërisë, atje ku pritet të diskutohen dhe miratohen ndryshimet në kodin penal. Në deklaratë thuhet se megjithëse disa nga ndryshimet e parashikuara konsiderohen pozitive, drafti që pritet të miratohet sot nuk përmbush standardet e Bashkimit Evropian dhe as kërkesat e komunitetit të medias për garantimin e plotë të lirisë dhe shprehjes. Organizatat thekson se çdo përpjekje për të rregulluar profesionin përmes regjistrimit sjell pasiguri juridike dhe cënon lirinë e shprehjes, duke frenuar jo vetëm gazetarët, por edhe aktivistët e shoqërisë civile që shprehin mendime kritike. Sipas organizatës, këto shqetësime ndahen edhe nga struktura të vjetra vendase dhe ndërkombëtare. Organizata e medias nënvizon se reforma për dekriminalizimin e shpifjes nuk i zgjidh të gjitha problemet që lidhen me lirinë e medias dhe se nevojitet një reformë më e thellë që të adresojë kushtet e punës, presionet politike dhe garanci të tjera për pavarësinë e gazetarëve. Turkish Airlines, transportuesi kryesor ajrori i Turqisë, ka nisur fluturimet e përditshme midis Stambollit dhe Tiranës, duke marrë hapur vendin e Air Albania në këtë itinerar strategjik. Kompania turke ka njoftuar se fluturimet do të kryhen çdo ditë nga aeroporti i Stambollit, duke përfshirë sërish Tiranën në rrjetin global të destinacioneve të saj. Ky zhvillim vjen pak pasi Air Albania pezulloi fluturimet drejt Stambollit në një moment kur raportonte humbje financiare dhe u përball me pezullimin e licencës së operimit. Turkish Airlines, e cila mbante 49.12% të aksioneve të Air Albania, ka larguar dorën e saj nga kompania, duke i shitur aksionet pas dështimit të këtij projekti. Air Albania u themelua në 2018 si një projekt i përbashkët mes qeverisë shqiptare dhe Turkish Airlines, i reklamuar gjerësisht nga kryeministri Edi Rama si kompania kombëtare ajrore që do t'i jepte Shqipërisë statusin e një lojtari të ri në transportin ndërkombëtar. Madje në një takim me diasporën shqiptare në New York në vitin 2024, Rama u shpreh se po punoi për një fluturim të drejtpërdrejtë me Air Albania drejt SBA-s. Sot ky premtim duket më shumë si një kujtim politik, ndërsa Turkish Airlines ka marrë në dorë kontrollin total të linjës më të rëndësishme në rajon. Në një treg që po bëhet gjithnjë më konkurrues, krenaria kombëtare Air Albania është zhdukur nga interneraret pas një shpjegim publik nga qeveria apo autoritetet ajrore shqiptare. Gjyqtari Azbi Balliu është caktuar nga shorti për të shërtuar padinë e kryebashkiakut të Tiranës Erion Veliaj në gjykatën administrative. Kryebashkiaku kërkon pavlefshmërinë e emërimit në detyrë të prokurorit të posaçëm Olsi Dado. Përmes padisë, Veliaj kërkon konstatimin e pavlefshmërisë absolute të dekretit të vitit 2008 për emërimin e Olsi Dado si prokuror, në një kohë kur ligji nuk e lejonte këtë, pa kryer më parë shkollën e magjistraturës, pasi ai ishte noter. Sipas padisë, emërimi është kryer në kundërshtim flagrant me ligjin, pasi në momentin e dekretimit Olsi Dado nuk plotësonte kriteret ligjore të detyrueshme për ushtrimin e funksionit të prokurorit për shkak të mungesës së arsimit përkatës në shkollën e magjistraturës. Më 3 janar 2023, kryeministri Edi Rama njoftoi me bujë nisjen në orbitë të 2 satelitëve shqiptar, Albania 1 dhe Albania 2, duke i quajtur këtë një arritje strategjike gjeohapësinore. Me këta satelit të paguar 6 milion euro, Edi Rama garantoi monitorimin e ndërtimeve pa leje, rrëshqitjeve të tokës, kontrollin e digave dhe urave, paralajmërimin e përmbytjeve dhe tërmeteve, rrezikun e ujrave detare, abuzimet në Bregdet, prerjen e pyjeve, kultivimin e kanabisit dhe kontrollin e zjarreve. Nuk ka asnjë informacion zyrtar nëse 2 satelitët shqiptar janë funksional apo nëse janë realisht në orbit. Ndërkohë, dokumenti që po publikon pamfleti dëshmon se për të njëjtin shërbim fotografimi satelitor të territorit, qeveria shqiptare po paguan për një shërbim tjetër privat me miliona euro. Në buletinin e prokurimeve publike të datës 26 janar 2026, drejtori i Fondit Shqiptar të Zhvillimit Dritana Golli ka njoftuar zhvillimin e tenderit me objekt, fotografimi ajror digital i territorit të Shqipërisë dhe prodhimi i imazheve ajrore. Ky tender me vlerë kontrate 2.7 milion euro i është dhënë një firme turke e lidhur me rrjetin e bizneseve familjare në dhëndrit të presidentit turk. Minneapolis është ndërruar në provën më të qartë se politika e forcës federale ka kufi real, sidomos kur përplaset me qytete të mobilizuara politikisht.
institucione lokale rezistente dhe një opinion publik të ndjeshëm ndaj shkeljeve të drejtave civile. Administrata e Donald Trump e ndërtuar mbi retorikën e ligjit të rendit dhe ofensivën e pamëshirshme kundër emigracionit është detyruar të tërhiqet pjesërisht nga një operacion që synonte të demonstronte autoritet federal, por përfundoi duke ekspozuar brishtësinë politike dhe institucionale të kësaj qasjeje, largimi i figurës drejtuese të operacionit dhe reduktimi i pranisë së agjentëve federal në Minneapolis përbën një zbythje të heshtur, por domethënëse. Kryeministri britanik Keir Starmer u shfaqi relaksuar dhe ironizues në një aktivitet humoristik në Londër, duke bërë për vete audiencën kur doli në sken dhe mbante syze dielli aviatori në një referencë të qartë ndaj presidentit francez Emmanuel Macron. Starmer mori pjesë në shfaqjen The Political Party Live, organizuar në teatrin Duchess, ku dha një intervistë para një audience, duke lënë mënjan për pak kohë profilin e tij të rrept politik. Në një video që ai e ka ngarkuar në TikTok, duket se i ofrohet një palë syze dielli, të cilat ai i vendos pa menduar dy herë duke thënë bonjour, gjë që shkaktoi të qeshura nga publiku. Valentino Garavani, ikona e modës botërore, kalon pas jo vetëm një trashëgimi estetike, por edhe një enigmë të madhe financiare. Më 29 janar 2025, gjykata e Romës mbylli pas 6 vitesh falimentimin e Atelier Alm, kompania që prodhonte çantat luksoze Valentino, të preferuara nga hyje si Michelle Obama, Jennifer Lopez dhe Sarah Jessica Parker. Pas vdekjes së Valentinos në moshën 93 vjeçare, vëmendja është vendosur tek trashëgimia, pasuri, investime, vila, jahte dhe llogari bankare në Londër, bankën elitare Coutts, ku thuhet se kishte llogari edhe mbretëresha Elizabeth. Pa trashëgimtar të drejtpërdrejt, pesë emra janë në lojë: partneri i jetës Giancarlo Giametti, stilisti Vernon Bruce Hoeksema, familjar të afërt dhe fondacioni Valentino Giametti. Nga vila romake tek kështjella në Francë, nga artet e rralla tek jahti 46 metra, trashëgimia e Valentinos betet një mozaik luksi, misteri dhe historie, ashtu si vetë legjenda e tij.